İzmir Müncesi. Pasna haruga da mesol. Hani kota gjaçë nuk kam bërë vloga. Dje para se me ra me flet, thash vetë me vete. Këtë veç pak se... Pse s'ja një që une me bu një vlog? Edhe ja ku jam. Vyshti ratoj do sene, po vjetë. E për këthena. Atëherë mirë mëngjesi edhe njëherë se pak ma herët kërë si për gjumë shumë. Po shpresoj që jeni mirë ju të gjithë gaborat e mi. Edhe që nga mëram kom vendosë me bu vlog disa prej ditëve të mija. Ska një kohë gjatë që s'kam bo edhe tu menu qa me bo, qa me bo. Qfar vlogu bo njerë në Prishtinë. Herën e fundit më këtem kena gabu që s'kena bo një vlog bashkë me Alaudinën, kështu që thash. Ja njësi për njëzoj vetëm disa ditë t'javës edhe që të regoj qa boj, tek boj, ku shkoj, me qka mirëna normalisht, jo, 24 orë, se si duhet, po disa vende cilat unë shkoj dhe cilat juve mundën mjë him punë. Sot është shtune edhe zakonisht shtuneve ja dedikoj ekskluzivisht trupit të libertës. Stopi jam i parë për ditën e sotme është Izeta. Hello! Ku je Ljoqke? Se Ljoqke, a je mirë. Qishë s'ka? Ku je more, s'ka këtre. A koftë aftë jashtë? Jo, së është rëmë. Jo, mirë. Qa bune qa u ljodhe? Ka pak. A je për kafe zemër e përshaj? Po, la në kafe për pim. Po, me shëqer, pa shëqer. Pa shëqer, gjithë qysh. Okej, zguzon me shëqer. Ta shumë dhe përshkoj poshtë, dhe zvanë me bërë shumë vrurë që ka klienta të relaxu. Ky është vendi jemi preferum. Për ndryshe që kjo është aj aparati magjik, që kom të regu disa herë për ta, që shë pa të emrin të që thua të aman, s'ka e ndorë, a unë edhe Izja këna lonë emrin Skender Bag. Preferuat njëre me bu peeling edhe scrub, në kusht është e pjate, tani me qenë le kura e pasi. Okej. Kemi mi kombinu disa koktela, shkake që me pas efekt më shumë, është gelli fat, edhe koncentrati. Mezo është një aparat i ri, në panë Kosovë, ku fokusi më i madh është me bu mezoterapin, ama në fun pa gjilpanave. Okej. Komplet 4 faze. E kom të regu edhe ma ere që është një prej tretmaneve ma fantastike që kom provu në i herë dikon. Edhe me një rezultat që nëse se kisha bo vetë, të më kishtë tonë dikush tjetër zdia kisha besu. Përgjithësi është tretman mjekësor, mas pare, se nuk bënë qivita, nuk bënë lëndon indet e butani e pat kapilare, që ajo është që është më e rëndësishma. është elektroda pasive, ku e bënë që me dëpërtu në koktili sa ma fail. Trupi duhet më mbajt konstant, edhe normalisht me pas kujdes me ushqem, po tretmanet cilat mundi me i gjithë të wellness i zeta, me dëvërtet janë të pak rasushme edhe të pazavendësushme. Provojeni se kini me më falenderu ma vonë. Tungë tarë se përvazhdoj une. Kjo është faza e parë. Është një farë ndjesie pak si me të këty muskulli, po nuk ka në i dhimje ose diqka të padurushme. Ta shë kena elektrobiostimulimin, ku e ka për dhe tyrë forcën muskulare me rikëthy. Një të nkohë dhe fiksimin e belit. Ta është faza e fundit, apo? Po, faza e kate. Ose ndryshë krioterapia me krioferez. Ah, kjo e ftoftë është fantazi. Që të pëlqen ty. E ka për dhe ty regenerimin, si funksion për në marë, regenerimin e njëve limfatike. Dhe thonë, komplet, personat që kanë probleme me frymit barkot, ose edhe në përgjësi dhimbet e cikle, do me thunë komplet që ajo faz regeneruse. Ta është ftyra. Je. Ftyra bollet njëre një avë.
për një arsye se muskulatura është më e vogël, edhe efekti është më i shpejtë në krahasim me trup, bark apo kam. Nisoj fazat e njëta, vetëm sonda ndryshon. Tash e kena fazën e parë, njëjtë faza e aktivimit. Dhe pjesa e fundit e fundit fare, finalja është, nuk gjejmë fjalime për shkru këtë ndjesi fantastike. Ti për lezet. E tash mi shtemi të dashur, është momenti me bo një tjetër punë për ditën e sotme. Qelu moj? Janë ca porosi për në shop t'i bepe, të cilat unë duhet t'i dërgoj në zyrë për t'i shpërndar tek klientët tam besnik. Këqyrni pak që tu na i sen. Nashta ja qëlloni ku përshkoj. Pasi përfunduam disa obligime qytetare, tash momenti është të vazhdojmë në një tjetër obligim për ditë në sotme. E kjo tjetër më e bet. Shkojmë e qëto. Mirë më njësi. Sot është e hane. Cila hane, së është më rëndësi, po është e hane. Tash për momentin jëm të shku me një ven. Me një ven shumë interesant. Se dija për mundi me vrejt, po për vrejt bol. Shkoj të kaci, me njërosë rojnë e flokve. Se të thinjurat gaboreske kam filluar të më dalin. Dhe është ajo pjesa ku në mas shumë të pritoj me shku. Mi lu flokt, po nuk kam qare se vizlojnë këto si të elat rrëma, që, sa bukër. Dhe, aletëm të vene. Mirë dita, a përshet për djali, është kërë helpë. Të partë të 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 gjitha. Thanks. Kur s'kanë? Po... U lukë të rrinë pak, ke li të jake kumë bolak, ke mandajnë a qatë të djashë. Oh, sa që jam ljohë. Të dashur miq, Badrin Sahiti! Badrin Sahiti me baluke. Dita të aprin, ka të zingë të pjohë për haqës për asanë që. Di që unë, trupi për më dridhet. Ka të do me thonë, rojëm për bunë asë gjëtë dhe këto poshtë. Kena mi bërë bërë, mi bërë bërë. Okej. Bakur të këtë në herë. Kërë e të amës më të damin ty, a? Më të damin që është në leshtë. Jo, jo. Fëndimin e rose këni po. Të dashur në miqë dhe miqesha, kjo është rezultate, kjo është ngjyra, dhe premja, dhe kjo jo mune. Më përshëndes për zemërsisht, që jemi ma vonë me nëjnëgjari tjetër. Në qesi të dashur njerës, nëse përmenoni që është në zetë se ka dojtë bile e kini shumë nga bem, jo që ko ka ftoftë. O, griva! Edhe kjerim me ndjudhaz. Si të qoftë sot është e martë, edhe une jëmë bugati me shku me që hekra. Shijemi pas pak. Së të është me qështë dhe ju të regova, sot është e martë, pas disa ditë vitë pa usë, por i këthena në gjemë. Ranë, bolë, po... Ta provojmë pak. Pra, prakisht të këqyrim sa kilogram jam. Për më thonë 63 kg në kajmak. Kërme të kardio, vazhdojmë andaj mushtime tjera. Po fundu në 30 minuta kardio, të është mundën me vazhdu me disa ndemje dhe... Nështë të pushtu e shpinë.